Egli Tako ka qenë ftuar në emisionin Pardon My French për një intervistë ekskluzive me Jonida Aliçkollin dhe Lej Krajen. Këngëtania e njohur ka zbuluar shumë detaje jo vetëm për karrierën e saj muzikore, eksperiencën në shtëpinë më të famshme, jetën personale dhe jo vetëm kaq. Lej e pyeti Eglin në lidhje me preferencat e saj për një mashkull nëse ka ndryshuar tani pas përfundimit të Big Brother VIP, artistja u përgjigj duke shpjeguar gjithçka. Po, në fakt më ka ndryshuar gustot. Kam kuptuar që dua diçka tjetër. Meritoj diçka tjetër nga një marrëdhënie romantike, sepse e njoh veten time, e di çfarë njeriu jam, e di se sa shumë bëj dhe jap të një njeri. Meritoj të marr të njëjtën vëmendje, nuk po them më tepër, por pse jo edhe më tepër, sepse në fundit jemi vajza dhe e meritojmë, të paktën të njëjtën dashuri dhe pastërti që dhuron. Gjatë një pyetësori të shpejtë, pyetje përgjigje, kur u pyet për partnerin dhe tiparet që do t'i pëlqenin, ajo u shpreh: "Nuk jam natyrë që e dua partnerin e bukur, të jetë i këndshëm, i lezetshëm, burror dhe po të ketë pak humor." Kur Jonida e pyeti në lidhje me gjendjen sentimentale dhe a është e hapur për një marrëdhënie të re, Egli tha se: "Di që jam shumë mirë me veten time dhe në momentin që je shumë mirë me veten, gjërat e bukura vijnë. Unë jam e hapur për çdo gjë që zoti e ka bërë risk për mua. Jam pak me këtë mentalitetin që gjërat janë të shkruara dhe ndonjëherë kur i kërkon është më keq. Unë po jetoj jetën time shumë e lumtur, shumë falënderuese ndaj Zotit dhe ndaj çdo kujt që jam kaq e përmbushur sa sot." Për momentin, fokusi është kujdesi ndaj Eglit.